nevojën dhe çështjes, jeni gazetar veteran. Kërcënimet e fundit i ka marr vetëm pak ditë më parë. Jo më shumë se 3 ditë përpara, një person më ka kërcënuar në mënyrë ordinere, duke kujtuar se një gazetar mund ta përdorësh si të duash edhe mund ta shasësh si të duash. Po ja vënë në dispozicion komisionit. Gazetari Telnis Kuqi tregoi para deputetëve të Komisionit të Medias se kërcënimet e para i mbërritën fill pas publikimit më 19 prill në gazetën Rilindje Demokratike të një shkrimi investigativ në lidhje me trafikun e lëndëve narkotike nga Kardhiqi, artikull që ishte refuzuar nga mediat e tjera. Ka qenë ora 9:08 minuta. Mesazhi vinte i fshehur në internet. Në këtë shkruhet si shumë të lirë e ke dorën, po ta skuqim mirë ne, legjen. Pas 3 orësh nga kërcënimi i parë. Dhe sa po kthesha nga kafeneja bashkë me dy miqtë e mi, shikojmë se përpara pallatit ku unë banoja ishte vendosur një kokë dhije e prerë. Mesazhi ishte i qartë. Me kodin e mafias, një gjë e tillë është dënim me vdekje. Skuqi pohoi se para publikimit të artikullit investigativ ka provuar vërtetësinë e informacionit që mori nga dëshmitari i ngjarjes, njohja me të cilin thotë se ka qenë e rastësishme. Ky udhëtar më tregoi me udhësi detaje nga transportimi i ashasit. Dua të theksoj se unë gjatë bisedës nuk unë identifikova kur si gazetar. Ky person kishte punuar vetë në atë qendër humbullimi që ndodhet në fshatin Ashin Lengo. Më pas, kam nisur një investigim për të vërtetuar të gjitha fashetemet me thojzat të udhëtarit. Gjë që rezultoi e vërtet. Faktikisht, qarku i Gjirokastrës është një ambar për kultivimin e ashashit. Gazetari nga Gjirokastra duket se ka humbur besimin te policia, për të cilën thotë se nuk ka bërë asgjë për ta mbrojtur. Seanca dëgjimore me gazetarin Telnis Kuqi u mbajt në Komisionin e Medias me kërkesë të Shoqatës së Gazetarëve Profesionist. Pasi dëgjuan dëshminë e tij, deputetët e opozitës propozuan që Kuqi dhe familja e tij të merren në mbrojtje. Të garantojmë mbrojtjen e gazetarit Kuqi dhe të familjes së tij dhe nëse kjo nuk do të bëhet në këtë rast, atëherë asnjë gazetar në këtë vend nuk do të ndihet i sigurt për të marrë me tema të vështira të gazetarisë investigative. Duhet të shprehemi dhe të bëjmë dhe kërkesë, nëse na lejohet brenda rregullores, zoti kryetar, për të ndikuar në institucione shtetërore që ose një institucione ndërkombëtare që zoti Kuqi si gazetar që vazhdimisht kërcënohet edhe 3 ditë më parë me jetë dhe jetën e familjes tij të merret në mbrojtje jo thjesht nga strukturat shtetërore, por edhe nga organizmat ndërkombëtar sipas edhe fuqisë operuese të tyre në vendin tonë. Deputetët e mazhorancës nuk morën pjesë në seancën dëgjimore, i vetmi pranishëm ishte nën kryetari Alfred Peza, i cili pasi kërkoi të ndërpritet mbledhja e komisionit për mungesë kuorumi, u largua nga salla pa harruar të bëjë ironi. Qofse zotria ka ardhur nga Gjirokastra, e respektoj, e kam pas koleg, i marr përsipër personalisht t'ia paguaj shpenzimet e udhimit, të fjetjes, dhe nqofse doni ta takoni, shkoni takojeni jashtë kësaj salle.